Biologë student zhvilluan një ekspedit në lagunën e Patokut në ditën botërore të breshkave detare, të cilat janë ndër më të rrezikuarat nga ndotja e vijës bregdetare. Biologu profesor doktor Idris Haxhiu drejtoi disa shkolla të kryeqytetit në këtë ekspedit, ku shpjegoi rëndësinë e mbrojtjes së breshkave. Kemi bërë me një grup gjallëshash me vlera shumë të rëndësishme për natyrën. Është një grup që duhet pjesa më e madhe e tyre llojeve janë rrezik. Përfaqësues të zonave të mbrojtura e vënë theksin tek zvoglimi i numrit të breshkave si pasojë ndotjes së lartë të bregdetit nga prurjet e lumenjve. Ne duam të promovojmë dhe të ngrim zërin lart për ruajtjen dhe mbrojtjen e mjedisit të biodiversitetit dhe çdo lloj gjallëse, sepse çdo lloj gjallëse është në shërbimin e biodiversitetit, është shërbimin edhe të neve si individ. Ekspedita ka bërë të mundur lëshimin në det të disa breshkave të rëna në rrjetat e peshkatarëve të Patokut.